Nëse flisni në gjumë, këtë video duhet ta dëgjoni me patjetër. Ju kanë thënë ndonjëherë që flisni në gjumë, ndoshta mund t'ju jetë të dukur qesharake në fillim, por më pas mund të keni menduar seriozisht për këtë gjë. Pse jo, edhe të shqetësoheni, mos ndoshta keni thënë ndonjë gjë të pahishme. Mos u shqetësoni, sipas ekspertëve, të gjithë njerëzit flasin të paktën 2 herë për qartë gjatë jetës së tyre, kurse rreth 35% e të rriturve e bëjnë këtë gjë në mënyrë konstante. Të folurit për qartë në gjumë është një çrregullim i cili ndodh gjatë 2 fazave të gjumit: gjumi me lëvizje të shpejta të syve dhe gjumi me lëvizje jo të shpejta. Në fazën e parë neuronet punojnë në një ritëm sikur jeni zgjuar, dhe nëse vuani nga këto shqetësime mund të keni edhe për shkak të stresit, lodhjeve fizike, gjendjeve të ngarkuar emocionale dhe ndryshimeve të humorit që çojnë në shfaqjen e këtij çrregullimi. Trajtimi duhet të bëhet me dush të ngrohtë dhe relaksim